situata është paradoksale, e çuditshme dhe e pabesueshme. Unbelievably unbelievable. E kuptoj. Por me gjitha të jeta vazhdon dhe njerëzit shkojnë në punë. Po hapin fëmijët po shkojnë në shkollë, pjesën tjetër të ditës se kalojnë në shtëpi, por gjithsesi po lëvizin, ka lëvizje. Izraeli po lufton, di se çfarë të bëjë me raketat, dhe po përpiqet të kthehet në shinat e normalitetit, sepse njerëzit po shkojnë në punë dhe po lëvizin. Është një situatë komplekse, po ka qenë e tillë pak a shumë për gjithë kohës. Atëra duket se ajo çfarë ndodhi me spitalin e Gazës e ka komplikuar dhe vështirësuar disi situatën. Vende të tjera të cilat nuk kanë qenë të përfshira në konflikt, duket se tashmë të paktën kanë një qëndrim më armiqësor ndaj Izraelit. Vazhdojnë të ketë akuza të ndërsjellta se kush ishte shkaktari i asaj, çfarë ndodhi, mund të rrezikoj kjo të jetë edhe një shkëndij për të përhapur edhe më shumë konflikti. The atrocities that happened in Gaza regarding masakrat që ndodhin në Gaza lidhur me spitalin është një tjetër shembull i mizorisë Hamasit dhe lëvizjes pjesëtare të saj, Gjihadit Islamik Palestinez, që masakruan 500 palestinez këtë herë.